Rrahën vëllezrit Binjak për parkimin e furgonit arrestohen tre policë bashkiak. Tre punonjës të policisë bashkiake janë vënë në prangat e policisë të akuzuar se kanë rrahur dy vëllezër binjak. Ngjarja ka ndodhur në Rogozhin këtë të premte, ku policët e vënë në akuzë janë Rushdi Juba, 54 vjeç, Qamil Canaj, 59 vjeç, dhe Enver Qepa, 42 vjeç, banus në Rogozhin me detyrë punonjës i policisë bashkiake. Arestimi i tyre u bë pasi në lagje numër 1 Rogozhin, së bashku me shoferin e një furgoni, 26 vjeçarin R.J., kanë kryer veprime arbitrare duke mos lejuar të parkojë në stacionin e furgonave subjektin e transportit publik interurban, duke ushtruar dhunë fizike ndaj shoferit E.D. 28 vjeç dhe faturinos E.D. 28 vjeç vëllezër. Krahas policëve bashkiak të arrestuar, nis procedimi penal në gjendje të lirë për shoferin e furgonit R.J., 26 vjeç banus në Tiranë. Lidhur me këtë rast, hetimet janë në vijim, ndërkohë që materialet ju referuan prokurorisë së Kavajës për veprat penale, kryerja e veprimeve arbitrare në bashkëpunim dhe plagosje e lehtë me dashje.